mi se keni ardhur. Mbrëma të gjithëve. Edhe Eduard Rokiti një herë, edhe tani si po gjithë të duhet. Faleminderit. Ja, pra miq, dhjetori erdhi. Jemi tek faqja e fundit e kalendarit. Kuptohet për juve që keni ende kalendar në përshtëpia. Atmosfera është edhe më e bukur, edhe më festive. Praktikisht jemi në muajin më të bukur të vitit. Ashtu është. Se dhjetori, po. Po, më qofë se... Do i do ato kisim. Në fakt, në dhjetorin e bëjmë su një pauzë kolektive dhe reflektojmë për ato që ka ndodhur gjatë vitit që kaloi. Po jo, mos e thano që pauzë tua... 2023-shi ka qenë edhe vit suksesesh për Shqipërinë dhe shqiptarët. O? Oh? Po. Për kë vend po flet se ky vend i ku jetoj unë, nuk di çfarë vend jeton ti. Ç'është ky sukses i madh? Mirë, tani shikoj se duhet bëjmë edhe pak optimist, se jemi edhe në periudhë festa. Po shumë optimizmi na duhet, po. Kështu që ta nisim me kombëtaren, po. Me kualifikimin e kombëtarës në Euro 2024. Kemi ta themi. Po kemi patur edhe numër rekord turistash për shembull. Po. Çdo stin të vitit, a? Plot Shqipëria me të huaj. Po, ka qenë edhe ky rekord, ka qenë. Po. Rekord edhe ky. Por unë besoj që rekordi më i madh ka qenë ai parlamentit që e miratoi buxhetin në kohë rekord. Madje ja kaloi dhe garave rekordit botror për 400 metra me pengesa. Ashtu është. Suksesi është ky. Po pra, ka qenë vit i mirë. Po, vit i mirë, po. Ja, për shembull, të pyesun ty, çfarë mund të përmirësojmë në këtë vit që vjen? Dhunën ndaj gruas, do thoja. Sepse... Po, e meriton. Nuk e kuptoj në fakt se si mund të kemi familje të sigurta, progres shoqëror në rast se gruaja keshtrajtohet, apo dhunohet, apo dhe në rastin më të keq edhe të vritet. Dhe në fakt, përbri dhunës fizike do doja që theksin të avia po ashtu edhe të kajo psikologjike, e cila edhe pse nuk lë shenja fizike, lë shenja të pak thyeshme, në shëndetin mendor, në zemrën dhe në shpirtin e viktimave. Po pra se pasaj themi ne pse Finlanda është vendi më i lumtur në botë. Po pra se gruaja ka drejtat barabarta me të gjithë në shoqëri. Prandaj një grua e lumtur bën fëmijë të lumtur, rrit fëmijë të lumtur, bën familje të lumtur, edhe gjithë shoqëria bëhet e lumtur. Bananasera, bananasera tote. Bananasera. Ramadan Kapsha që ka panër fare sot edhe buonasera më Ramadan me që se dashke italishtë jo bananasera që nuk e di nga këtë qëfar. E thomi si do në gjem, jo si do ti. Se do me minuit nervat në këtë moment që të si e korda shnetroni, për qërë? Jo, qëndro pozitiv se të shkon. Më shko, e? Se e ka gjilum tërma. Për qërë, që a kuptati? Ke fitu në iskedine? O? Ke kadë në iskedin? Filove në ti kaskedina, tu mërë veshe? Vja gotë, s'po së mërë me lapë aty. Një sekund, një sekund, një sekund. Urna. Mërë me burë, Ramadan, më së mërë me gra. Ua, e ti, në ti këshu më? Po ta një që s'kjo, që anë tullu? Tha se teme që bëni. Po ju është shëndet, t'ju thua është platë që duket. Po të lutëm su të ashtë, më së mërë me tha se teme. Ke kap një skedin. Për kap e? Për kap, kom s'kap. Nere mo, po. Se du me dali qik në mes të. Po, dil mes, dil mes. Në qa ako marë? Jo, më të dil. Nuk jeni mërë vesh? Jo. Kam propozu, kem hala, si bashkëshorti mu i mirë ndër vite, ku ndër dhunës ndaj grus. Ti mo? Pa! Ti mo? Bravo! Me mërë qmim, bashkëshorti mu i mirë. Qa, qa. O kjo që nga për të festua, Ramadan. Si so për të festua kjo? Gjithë kini mandin këtu, kini mandin mësim të njëse. Ramadan! Si të trajtuar gruaja. Do të marim shumë. Ta mori shumë, be se të trajtuar grumë. Për më dhënë, asi herë, Selvijen ti? Unë, Selvijen. Asi herë? Asi herë! Bravo, bravo, Ramadan. Shërë buat më në. Bravo, qokë. I dhe keqë. Ka lezet, ka lezet. Me Selvijen më thënë, Ramadani është kjo do ka gjë shumë pozitive domethënë që jo vetëm se nuk vët dorë se vija, po as nuk është grindur asnjëherë me se vijen. Për të zio kam zio në. Ai e zën, ha? Se malla ka familje që nuk zihet, pa për ti rasi kom rasi. Duar trokitje, bravo Ramadani. Imagjino çfarë ditë është për të ndërtuar duar trokitur. Po patjetër do duar trokitur është. Marut. Po. Po. Vetëm kara. Ha? Si kërra ty? Pa me mama ku do shkash pa taraj që gruem se që? Po jo më që shime që... Po me që kesh edhe kësho ti, për që edhe kësho? Jo më jo. Se që si kërra burritati asë e? Talështë jo. Si kërra ti burritat, unë të vërtetojmë se kom... Këtë marrë telefon? Po me, direkt mërë visin unë. Ke dhe numrin? Alo? Visa? Ram... A, e të mpa! Një gjë, unë e pata pranjok të shesh burave që Silvia nëm karaka e se gru më më në të bje. Atë kara gjemi të? O, ak, ak,
Amo, që të avizit, që të avizit? Sa interes pas ke pas në sajnë? Po të adim? Gjemi, burinë? Në, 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 pas ka e në i gjonë me të rajnë gruja, një, se sanës nuk i bje, mua, që si për në publikum shumë? Se ty gruja, ja, në, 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 të, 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 është në shfaqit ali e, është në shfaqit. Oqe, ka vonën. Po, vjë më vonë, po, jo, po, qëmë? Lëqa, pëse të jatë, e? A, në, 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 jo, jatë, jatë, e? Jo, më jatë, ashtë i mos mos. U, arrun fjërab në buku. Jarë në buku, janë. Fjërab, ba, para se me të pytër për punën e dhunë. Ka jeti? Nga Tropoja. Lene. A, se do në mërim? Ne, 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 se bëjshaka, bëjshaka. Do me të na. Ja, pra. Do me të na, do me të na, për le, bëjshaka. Ta shi, se tani... Qa me në? Kupe të qarë për një debat që bërë, pa jo dhunë. Jam dakord. Se shërë, në i shërë, të vogën bëjtë familje. Jam dakord, për një debat jam dakord. Se si me noti, se mi ra o njerë si lisa në, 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 nuk e ullë po. O, tani. Po, mirë më tani, është afer mëndi se është grua, jo? Sigurisht, e s'ka për të nëth, kur s'ka për të nëth, mirë më të jesë. Se burë e grua, mishë e thua. Sigurisht, burë e grua, mishë e thua, do me thonë, gruja është mishi, ne në thori, e me në prej, rritë në prapë. Po. Po jo, shiko tani. Shiko se dhe fizikisht, gruaja dje që është inferiore ndaj burrit. Sigurisht, është inferiore, për ne po thomi s'ka për të nëtë kur, mira i femre. Edhe bërë shumë mirë që e preke, sepse duat jam një mesaj për gjitha ta që përna ndjekin, më besoni, cila do që ofta arsyeja, të dhunoni grua, nuk ju bën kur se si burra. Shë që dashurojnë i gratë që keni në pra. Dhe për të pasuar Fjor Albën, dhuna ndaj grave është streha e fundit e dështakve. Fiksojeni mirë. Më pëlqeu dhe kjo. E dua të ngjitet edhe për këtë xhelit. Tani po shkoj dhe unë pas vajzave të më dhunë diçka, sepse dhuna është shenja më e turpshme e të drejtave njerëzore. E kam so në unë i gjë. E ke dhe një gjë? E nuk pa dytë që kam so. Po. I burë i vogël nuk bëhet kur burë i mëllë të u këdhë në gronë. Bravo, Ramadan! Bravo, Ramadan! Pas ke mësuar! Nje! Ka mësuar në i gjokë e këtohet në darë në për gratë! Qa ke mësuar? Poq, poq! Puc, puc! U, se pa daru! Publicitet! Publicitet! Pas pas! Pas ke mësuar! Edhe mos jeni, dëgjoj. Mos i zgjasni shumë ato. Ato mos i zgjasni shumë komentet. Mirë. Dëgjoj, para se të fillojmë, do bëjmë një kështu një video me. Do fillojmë pastaj, ha? Hajde, okay. Kryetar, vetëm tumore kryetar më lëri ato. Na nxjerr bukur. Na shkoj tani bukur. Po bëna. Na nxjerr bukur, mos. Po na nxjerr tani kemë me kryetar. Faleminderit. Je shumë mirë. Po, ne si dukem se na imitojnë edhe, mirë për një tajnë. Se imitojnë. Marë që të keqen, ka më shpifësa ato? Ja, ta. Po, unë tani të një fërë që që nga një anë, nga një anë. Olta, flasim pak për pikët që do japim? O, unë tani të bubi foto. Po, unë jam aty. Po, ke dalë edhe ti, ke dalë. Edhe ti nuk mund të bjesh në kundërshtim me gjërën që them unë. Po, Lori... Po, të lutemi, Lori. Eno, kush ka? Po, Eno. Ja me bukur sot. Po mos u bëj gratë ti. Po bëre bukur sot kryetar. Po kryetar, ja bëre bukur sot. Sa më bëj që jam shumë shumë. Ah, ja bëre. Sa të them. Me. Hajde bona. Fillojmë. Erdhëm. Okej. Ja tani erdha. Shumë bukur bona. Në shumë bukur. Të fash. Të fash. Po ishte e bukur vetëm se e bërën ti këtu. Po bona. Po apo si e bëra të fletën ashtu aq bukur me? Ah, pa e s'është asgjë. Po, në fakt nuk është fleta ajo. Ajo është randaku. Randak? Po, është randaku, jo? Po, randak. Kurse pjesa dytë ishte fiflaku. Po, randaku im është më i komandushëm se randaku i lirit, se unë e bëj me duar dhe me këmbë, kurse i lirit e bën pa duar dhe pa këmbë. Që si she Olta? Në fakt nuk po të shikoj të bona, po shikoj Lorin, sepse pëlqeu shumë ajo performancë që bëri sipër tavolinës. Po Lori, Lori çan ato. Është shumë e bukur. Shumë. Unë kudo të kërcej shkënqejmë Jonta. Unë edhe këngëtarët isha bërë këngëtare yll. Ashtu ë, wow. Se bën ti ato dot ato që bëri Bona atë rrotullimin kështu lart, se bën dot. Po e bëjmë Jonta se balerinë jam, si jam mekanike. A më thosh ti e bëj unë? Shkosh mua. Po një sekondë, më mori ky po ti. Alo.
Ha, Donald. Ha, si kërceva. Mi fillimi? Po, mi ishte, ha? Bëjt falja. Qa themo? I kanë gjellur atri. A sajmo? Pa e bëndi si shoqe. Ha, pëse se morëm ke filmi? Po se morëm, se s'kishim vënd. Qa të bëjmë? Gati për të filluar, shkonin e për vëndi i lutem. Do fillojmë, do fillojmë, pikim. Do fillojmë të ashti, hajde, patim, puq, puq, love you. Gati. Gati, 3, 2, 1, ecim. Mi mbrëma gjilde, mi se keni ardhur në Dancing Portokalli. Sot do tjetë një natë e veçantë, një natë speciale, një natë e magjishme. Ashtu si që është vetë këj program një UAU. UAU, të gjithë bashkë. UAU! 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 Të knaqër që jam në këtë program. Sot do tjetë një natë e veçantë, thashtë dhe në fillim, sepse konkurentë të tanë, VIP-a tanë, sot nuk do kërcejmë një balerinë, asë me dy balerina, asë me tre balerina, por do të kërcejnë me vetën e tyre. Pra do kërcejnë vetëm. Ja i themi mi mbrëma dhe Juris, mi mbrëma, Juria jo në bukur, i lirë të falinderoj shumë se më mbajte kur kërcejmë që isa i momenti këshu që më mbajte. Po, po, impresionues, sex appeal. Në vetën, mi mbrëma, më pëlqeu shumë hapja, po më shumë pëlqen se si është hapur Olta. Rrise të anëzora këtu? Kë? Foton e ensamblit. Mi mbrëma të gjithve, sidomos fansave të mi. Sot do jetë vërtet një mbrëmje shumë e bukur, Bora, sepse do jetë një mbrëmje shumë e vështirë për këndësimtarët dhe do kërcejnë në vetën e tyre. Ashtu është? Shumë e vështirë. Po, po. Bona? Në fakt, Bora, unë jem shumë relaksuar, basa ti kërcimi të hapjes, më duk vetja fix si flutur, se më flutur që sa po erdi nga lëndina edhe tak bilule tani. Ashtu? Edhe në fakt po mendoja vetën time, ku kam qenë e re, kam pasion koleksioniste fluturash. Koleksioniste fluturash? Po, edhe grenzash. Wow! Edhe unë kam pas një veçanti, se nuk i kapja me, si quhet ajo, me vrima. Me kosh? Jo. Me rjet? Me dorë. Me dorë? Dyja. Wow! Mirë që së më kafe mua, kur po kërceja këtu si për tavolina. Mirë mbrëma, Lori, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, mirë mbrëma, Bora. Edhe ti me performansën tënde ishe wow. Vërtet? Wow. Edhe kur e thua ti, unë e besoj sepse ti gjithmonë thua të vërtetën. Po dhe ti në fakt ishe një wow e vërtet. Si gjithmonë, faleminderit. Au, madje ishe. Atëherë do të fillojmë pa humbur kohë këtë natë sot me performancat. I pari do të vi sot është një djalosh i cili ka pasur shumë probleme me jurinë, në fakt, me pikët që ka dhënë juria, me vlerësimin e jurisë për të, për performanset e ti, të shohim se çdo bëj sot i vetëm, Eni Shehu. Trokitje merituar, mbyllë performantin e ti, Eni Shehu. Bravo, Eni, më ke pëlqyer shumë ja dhe publiku nuk po ndalon së pari performantin tënde. Atere, Olta, qëfar me ndonë për performantin e Enit? Atere, për pare se t'ja për opinionin tim, dua t'i thejmë Enit që nuk më pëlqeu fare komenti që bëre, aty e mbrapa, e dëgjova shumë mirë, se qëfar the, dhe unë nuk të ofendova, kështu që nuk ishte nevojshme fare që të më ofendoje, se ti e di shumë mirë që po fillova të ngres zërin unë pastaj, e di shumë mirë ti se çfarë ndodh këtu. I bëj zbart gjithëve, jo ty, po të gjithëve këtu. Në fakt unë nuk është që thash asgjë, e vetëm një gjë që thash është që kur njeriu është i eksituar, flet për qartë, kaq. Në eksitim unë të shqyej gojën fare, kështu që po s'ka nevojë ta them këtu tani se jemi në transmetim, na shikojnë njerëzit. Nëse, unë jam korekte, nuk më intereso fare, nëse të kam shok të ju apo jo, jam këtu, jam korekte me të gjithë konkurentët. Kaq.
Okej, okay, atë un dua të them të kërkoj ndjes, domethënë nëse ti je ndjerë eksituar, kështu e ofenduar. Po, atë them, po, ti kërkoj ndjes. Okej, okay, me që më kërkove ndjes, po e prandoj ndjesën tënde dhe po i rikthehem komentit për po të ndjek performancën që bëra. Opinionin për performancën. Atëherë ishte i shkëlqyer, ishte një balerini vërtet, nuk kishte asnjë ndryshim nga balerinat profesionist. Ishte fantastik, më pëlqeu shumë. E shikon? E shikon? E shikon që të lavdrova. Faleminderit. Lori Bala, çfarë mendon për performancën e Eni Sheut? Ma në fund Eni erdhi aty ku duhet. Më pëlqeu, ndihej përkushtimi, ndihej dashuria, ndiheshin ato fjalët e tepërta tipike të tij, ndiheshin të gjitha. Bravo, bravo. Faleminderit, faleminderit. Në fakt, të gjithë fabulën e kësaj performance time, unë e kam bërë vetë në këtë të tonë. Wow, e ke bërë vetë? E kam bërë gjithë vetë. Kam në rrugtimin tim në dancing Portugali. Ha, do më thënë kjo, gjithë kjo kontemporane ishte rrugtimi jytë në dancing. Më falë, qëfar duhet të shprehim, atë të rëdzuarën? Një një, të rëdzuarën. Me atë përplasje? Të rëdzuarën apo të përplasën, a u përplasë, se kuptova, për qëfar është? Mereni si që të doni. E ka përplasër jeta. Do më thënë që të përplasën apo përplasë e leta marim si që të duan. Si të duan, po bona? Në fakt, Eni, duke qënë se jemi në natën e nëndë, unë sot ka marë lupën me vete, për t'i para performancët më në imtësi, se nuk kam tolerime, duhem parë të gjitha detajet, por ti më bërë që unë mos të përdur fare lupën, sepse ishe shumë potent, ishe i latarshëm, ishe shumë korekt në lëvizit e tua, të cilat ishen shumë të fuqishme, sa gati-gati më thuen lupën, Eni. Kishtë të ca momente që orientoheshe, por më përqeve shumë. Faleminderit. Atere, të shojmë si që ka vlerësuar juria pikët e tua. Atere, Valbona Selimlari. 10 me lupë. 10! Me lupë, më falë. Lori Bala. 10. Faleminderit. Ilir Shaqiri. 9. 9, Iliri, ua! Olta Gijari. Që ta dish që unë këtu jam profesionist e vërtet. Wow, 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 bora. Jo, kështë në djeta se... I love you. Po, djeta ku është, u jeni vetëm sot arroba. Atere, 39 pik për Eni Sheun, dhe kjo është 39 pik që jo t'i pare, Eni, apo jo, e? E falenderit shumë dhe duat të një ajë rëzimi ishte për dance-offin. Ha, do më thonë, ajë rënja që patë e ti në dance-off, ti e të regodhë me performansën tënde. Atere, për cili me duart të kiti e Eni Sheun, edhe i urojmë që të ketë sa më shumë suksese në puntatët e ashme, falimdejt Eni, tani le të presim konkurentin tjetër. A i ka pasu performansat të mira gjatë këtyre jave, të paktën si pas vlerësimit të juris, por vetëm javën e kaluar, pati një rënje, jo të vogël. Të shojmë, si do të përbaloj sot vetëm, Jirgen Çela. Qela! Ajde, Gjoda, ajde! Si unë djene vetëm sot? Me të ndrejten, mirë. Mirë. Atere, ndjekim si me ndonë juria për performansën e Jirgen Çelës. Bona? Si me ndonë, Bona? Në fakt, me vjen mirë që produksioni sot ju kanë zirë vetëm, sepse për hertë parë, unë pash Gjotën në 360 gradësin e ti. Më falë se më kanë gjelirë. Në fakt, Gjoda... Në erë dhe mirë në fillim, po pasaj nuk e ti pëse më duke kështu si lakuriq pa jorën. Edhe më humbe, e të freshme, më humbe, ku vajte gjitha? Me të ndrejten Bona, u përpoqa, po jam dhe kortë. Po, Lori, së pëndon Lori? Mua Gjoda më pëjqenë gjithmonë, përveç sotë. Nuk ishe mirë, Gjoda. A, më gjode, që të themon ty, pjesën e parin shë mirë, pas taj të humbi jora, të humbi kërcimi, se ku shkove s'pash asë kërcima, asë ty nuk e di qëpar ndodhe. Pse kështu, gjode? U përpoj që a Lori, po,
Jam dakord edhe me ti. Po i Luis, po mendoni Lisa Qiri për Jirgen Celën? Mos i dëgjo çfarë thon këto. Mua më pëlqeve shumë, kishe grind, kishe stil dhe e bërë shumë mirë performancën për veten tënde. Po, çmund gjithë tek shumë, po iko se japim idenë e gabuar. Oh, nuk kam mikrofon, mos prish mikrofoni. Ah, mikrofon. Ah, tani e kuptova. Tani e kuptova. Po, Olta, çfarë mendon ti, Olta? Po çfarë mendoj o Bora? Tani këto i thanë gjitha nuk na lan asgjë për të thënë. Nisa. Xhoda. Ti e di shumë mirë që unë çdo javë të kam bërë shumë komplimente dhe më ke pëlqyer shumë. Por sot nuk pëlqeve fare. Po fare. Se kuptova. Se çuna zakonisht kënaqen me veten, gjithmeshkët kënaqen me veten. Ti pse s'u kënaqe me veten? Lali, me thënë drejtën, me ty do flas hapur. Do them çfarë do të thoja edhe prantarët e tjerë. U përpoqa, u mundova. Por gjithsesi jam dakord edhe me ty. Në rregull, atëherë të shohim si do ta vlerësoj juria Jirgen Cela, Valbona Selimari. 8. Lori Balla. 7 pik. Ilir Shaqiri. 10. Uanabi Demokratar. Olta Gixhari. 7 pik. 7 pik. A 17-24, 32 pik që jot. Jirgen, besoj e i knaqër, do shtoshe që më shumë? Me thënë drejten, u përpoqa, u mundova, jam dakord me jurin. Faleminderit shumë për cilin dhe i keni me duar trokitje. Të shohim si do shkoj edhe vlerësimi i publikut. Tani dua t'ju bëj një surprizë për gjithë publikun që po ndjek Dancing Portokalli. Ju lutem më nxjerrni në Leduoll atë gjën që dua unë. Në janar fillon Big Brother VIP 3. Me zi po e prisni e di. Oh, se u lodha. U lodha. Ky program e lodh shumë, me thëmë drejtën. Nuk di, më duhet një program tjetër më i madh. Gjithsesi, duhet të them, Olta dhe Ilir, kam vetëm me ju këtë. A do dojë Ilir ty edhe njerë në shtëpin më të madhe në Shqipëri? E vetë nga gjë që më ka marrë mali, është ajo mjelje e dhisë në 4 të mëngjesit. Fenomenale. Akt fantastik. Vërtet? Në unë gjela si nënë. Si sa të dhisë më kërëtar. Se i lëzdet që që. Ti Olta, do dojë të hyje në Big Brother 3? Po të kthehesha një herë mbrapsht. Të kthehesha mbrapsht në kohë. Të kthehesha mbrapsht në kohë, Bora. Do doja shumë të hyja dhe t'ja rregulloja mirë qefin ati që s'do t'ja përmendej emrin tani. Okej, okay, kemi arritur në fund tashti. Eno, mbyllet ti Eno. Pa Eno, ku është këma? S'është problem fare, sepse unë e përballoj vetëm këtë program. Kemi ardhur në fund të programit për sot. Do t'ju uroj një mbrëmje të këndshme dhe shikim të këndshëm të Big Brother VIP 3, sigurisht në janar dhe në dhjetor, shikim të këndshëm të 5 herë jo, filmi tim. Lova. Sa u lova. S'po përballoj dot program të më. Nuk di. Se kam për të bërë dhe një... Na duhet një komunikim i qetë, i pastër, i kulturuar, pa zërat të ngritur, sepse fundja fare kjo është qytetaria. Këtë do ndjekim dhe tani me dy komshinë. O, Donald! Donaldo! Aristotel! Ku më shkon? Të pi një cigare. E hoqe groshën nga zjarri? E hoqa. Pilafin e bëre? E bëra. Roba ti futet lavatriqe? Ato po thajnë, ti thua. E po mirë i kështuku pra. Atë erdha, erdha. E më fanisie. Qështeli, mos o shqetëso. Mos u shqetëso se të bëndëm për shëndetin, Qashteli. Po që thua, more fani. Trupi im është mësuar me kalitje. Unë jam bërë për studim shkencor, këtë. Po qa, u zut me teta jetën? Jo, teta jetë u zut me mua. Se ka master shkencor për hapje sherri.
Lëre pastaj ka doktoraturë në grindje. Dhe është pedagogje për të bërë viktimën në fund. Ha, ba, ba, ba. Ha, ba, ba. Po miro Gjashteli, ti mos u shqetëso. Të pak të njërat ti zgjit një duke folur qetë. Po qetë e po flasim në? Qetë? Po. Se qetë ishte kjo që të gjova unë. A jo, kjo të drejtë, kjo nuk ishte qetë. Kjo ishte shumë qetë. Gjashteli, po... Se nuk bëni një terapi në çift? E provuam njërë e bëm një terapi. Aha, edhe si shkoj? Dha rezultat. Dha? Mhm. Qa ndodhi? U nda terapisti. U nda terapisti, e? Sa vite ke martuar ti Gjashteli? Miro Gjash, mirë. E... Po, do më dëgjosh mua, pas çdo konflikti, pse nuk ka nga një ëmbëlsir? Qëtua, more fani, a qërë sa zi e mu një bjetë bëhe me diabet. Mos mërë. Po, miratere, vendosit e ta jetës regula. Thuaj që pas çdo konflikti do të bëjmë. Qa të bëjmë? Si qa të bëjmë? Qa të bëjmë, të hamë biskota? Të bëjmë dashurio, Gjashteli. Mirë o gjaqë, mirë. Edhe kur ndodhë morfani, kur ndodhë dhe se, o zotë sa ka. Ajo fillon të grindej. Por e po të them, sa fillonim që puthe që të shë një sekund. U lave ti, up, qarqafin e shubrose. Up, më more frimër, iki djotë se më shty, andaj se më more frimër. Hajde ta bësh pas. Mirë o qashë. Për Gjashteli, unë mendoj që të gjitha gratë janë një loj, pavarësisht moshën. Ja për shëmbull, unë me Gjulian, sa erë grindemi? Grindemi fort, bëjmë dashuri fort. Sa kishe martuar t'i fanë? 8 muaj e një javë. Mirë o qashë, mirë. E, dip se më bëllqen ti thani, se ti ke shpres. Edhe shpresa vdes gjithmonë e fundit. E, pra? E, po vdes, pra. Gjashteli, ti bën kështu se jeni zënë. Po unë mendoj që pas çdo stuhie del dielli. Unë që lova në polin e veriut, o gjash. Ore, nuk pushon stuhia, po të them, bëdalin arushet po larë. Kështu që bëj durime dhe shio, shio këtë klimën mes detare që po shio. Gjashteli, po pse se bërë si unë? Sa erë grindemi me Gjulian, unë nga nervat numuroj deri në 10. Pas ta i qetësojmë edhe vete i flasë. Po dalin numërat për mua me jede. I bje mos t'i flasë me jetës, gjithë jetën, të t'numëroj. Ma në Gjashteli t'i e bëndë t'a jetën si kur e ke armik. Në fakt, nuk është armik se, bas shumë ko është martese, vjen një moment që të thotë gruaja, të të thotë në motra jote në atë në mirë ty. Në atë në mirë, o Gjashteli. Mirë, o Gjash, mirë, në atë në mirë. Libraria për nga natyra që ka i përngjan një oazi qetësie. Qetësia e së cilës nga vitin e vitsa vjen e shtohet me ulljen e frekuentuazve. Me gjitha të, për te i situatës aktuale, ka gjithmon personaje si a i që do të mirëpres tani në skenë, që gjenë forma nga më alternativet për të razuar edhe ujrat më të qeta. Mirëpresi me Zduar Trokiti është The North King! Zemër, po unë nuk dalë do të se jam në punë, a do vishtu të puna ime? Po ku ka njëri këtu s'ka s'një? Hajde, jo më bjullë ti pari. Jo më bjullë ti pari.
Angle ti pari. Zemër, mbyllë ti pari. Alo. O, le përush, kam i orë që e kam mbyllë. Unë po mendoja se ti bëjë romantikun. A, jore, s'kam qeni mirë këto romantik, matematik, i kam pas doktor. Bravo, jere, komplimente, qeke, bukur lajbër, si top modelet e Victorias. Pa të janë të shëndosha tani. Po mirë shoj që unë zdorri me peshore, mi peshu, sa kile peshojnë. E kam pas... E kisha fjallin për ato të holat. Bravo, bravo, shumë bukur këtu, ropt. Super lunch pasi një barë. Êshtë... Ti e përnarja? Qa është? Êshtë bibliotekë. E, vari lesht. Ti e... Ti e përnarja kësaj, apo qa? Po që përnare zeza, unë mendoj që duke shumë qarë që unë jam bibliotekarja këtu. Sa e të folë, rëpës? Po je gjithmonë apo me raste? Po ja, ka raste jam para dite, ka raste jam bas dite, sot jam gjithë ditën. The, rëpës, sot qërë dhe unë trastisi gjithë ditën me qenë? Pati jotë. Nese, varja, bukur, bukur, rëpës, lezeqëm. Po ju këto, qërën të këto librat, veç rrinë të apë dhe i letëzëmë? Ah, se isha dhe pak në siklet tani e në terenin tim, se literatura është jeta ime. Është që shka për cilën unë jetoj. është ajo që ka kontribuar shumë në empatin time, në aftësin time për të bërë introspekcion. Pastaj mos flasim për poezin, se poezia është pasioni, është epshi, është gjdo gjë që unë përfajso. Po, droga, po e shkatron këtë brezit. O, kisha lasin që apo i bë droga këti brezit, s'di se sa thonë, se sa plasin. Nese, ma bëj kafe rëp t'i shishat marrë vetën se m'ka t'i si kletje. Êshtë bibliotek, nuk ka kafe këtu, po ti, ledzoj në i liber? Ledzoj liber, po mësa erë dhe i ledzova një atë tre rëp, që? Ledzoj, shumë. Pa më thua i liber në fundit që ke ledzuar. Të fundit? Po, nga që janë shumë, rëp, s'man men. Mundohu, të fundit fare, këtët që ledzove tani në koridor. Po, shiko, unë kam ledzu shumë liber, për shemë kam ledzu libra në si të bësh vrasje pa lanë gjurëm, si të shmangër gjurëm të vrasjes, dhe kam ledzu librin si të lesh gjurëm të tjetëri të vrasje që ki bo vetë. A, të pëlqen artë i zhdukje, si e shumë karizmatik. O, ti shoqe, mos na carome si shtu fjallë është ashtu. Po kjo ofendon ti erë. Kjo ofendon një erë, kujtë i thuaj, disa të bëjë për, ti presë të kletu latë, se qënë përpjetë bashkë me libra. Êshtë kompliment karizmatik. Shishan prapra, to ti shoqe. Se kena respekt për femrat, mos të bëshë shtë ofendime, shrop. Kingu, do të thot që je i kujdeshëm, i lezeqëm. Po gjithsesi, në qofë se ti do vazhdo shkëshu si flak baru, ti lëri qik më gjatë fitilin, mos në aplas tu direkt, se sa ke ardhur. Mirë, ke drejtë, të kërkoj shumë djesë, po kur gjej që shtu shkro, njështë të ka psikleti, e kam sensorin shumë gati, për me shpërthy. Më mirë ndrojmë temë, pra, flasim për poezin, se po ta shpjegoja dhe që parë, se me poezit dehem, me poezit përhumbem. Dehesh dhe përhumb, që e të folë, unë dehem kur pirë, edhe... Edhe zakonisht për humë krevat, rëpëtë, aty zdi qa bëjë, rëpëtë, e gjëjë vetëm rënkime. A të ta bëjë një? Një rënkim. Një poezi. A, një poezi. A, të varilesh të bëjë poezin, poezit janë bukra, rëpëtë, poezit i kena qefë, rëpëtë, në pëlqejnë. Kjo është vetëm për ty, se në këtë diktë ndjesi më jepë. Por, vazhdo. A ta u deshën me afshe zjarë. Ajo, qapëkëne, a i kusarë. Shishi. Kur a i ndo një mufë këja veshte, ajo kërsente në shtratë dhe qeshte. Ditën kalonin për bukuri. Natën, ajo flinte mbi gjoksin e ti. Shumë bukur. Kur e futën në burga të, ajo sreshte, në dritare qëndronte dhe qeshte. Shih, budalja. O e e ka...
tu se më merë mali kaq fort për ty. Ty të thëra se do të vdesi theshte. Ajo tumë të kokën dhe qeshte. Në orën 6 a ju varë. Në orën 7 e kalën në varë. Në orën 8 ajo që e deshte, pinë të verë të kuqe dhe qeshte. Puqë sharratë se keqe. Pinë të verë dhe qeshte. A i sakrifikoj për këte kjo pinë të verë qeshte, këtë Viktoria Dreqit, materialistja e Dreqit, a i u varë për te kjo qeshte pinë të dhe verë, zë razia. Po, në prishë ditën, bro. Qo se unë jam pak dramatike dhe ti duke shje pak më spiritual, më fizik. Po. A mund të bësh diçka për mua më shiko, më përqo dhe më fut thellë në subkonshencën time dhe shkrepe armën e improvizimit mbi mua? Hera parë si ma kërkojnë bibliotekës. E kisha për një poezi. Po edhe unë për poezi të kisha rëpë. Zakonisht më kërku poezi në shpi, në hotel, në makinë, në ashensor më kanë nodhë. Më kanë kërku poezi në taracë, në pishinë, në plajsh. Po... Gjithë këto mbrëmje poetike në Tiranë dhe unë s'kam qënë eftuar? Do jesh këtëherë eftu me tyret. Por, të mund bëj dhe unë një poezi, po unë do bëj poezi për Adheunër, me qenë se ishte festa komptares. Festa Adheut, po pra, festa Adheut. Okay, i poezi për kombin. Për Adheun, vetëm më thuaj një poezi të lutem. Por, ti heshim dhe syzet për respektër. Kur të shoh, më shon për pjet. Je e bukur rëpt, dhe pse s'dukesh. Me zi po pres që sa më shpejt, në krevat ti të më futesh. Ku ishte Adheu këtu? Po që e të folë, moro? Po ne po s'deshëm njëri tjetërin si do du ma dheun, më i shoqe. Po s'deshëm veten si do na du në tjerët, ro. Po s'deshëm krevatin, nuk ka fmi. Po s'pati fmi, s'ka familje. Po s'pati familje, s'ka Adhe. Po s'pati Adhe, po s'ka Shqipëri, moro? Analizë. Prandaj po them që është shumë e rëndësishëm fakti që ti sot vish nga shtëpia ime dhe të punojmë fort për Adheun. Pra unë do jem si një tip zhandark, do emërohen sheshe për mua? Nuk e di për emërimin e sheshe, por do jesh e rëndësishme. Unë do jem në histori për çlirimin Adheut? Por, ti sot në dark të kontribosh drejt për Adheun. Për ty Adhe. Por, hajde për Adheun. Është shumë e vështirë që ti rezistosh të ndimit për të blerë në supermarket, sidomos kur ke përpara një shumë llojshmëri produktesh. Mirë po këmbë duan shtrirë aq sa ke organin dhe këtë e di shumë mirë familja Astari. Mirë ditë, Sotri! Mirë se erdhët! Qokëm mirë se erdhët, më! Ne kena jorë që kena ardhë, të shi e në tuhik! Sa në bojnë e këto? Po për të bati kaloje e kjo zonja! Po pse më ku jena ne këtu doganë që ti kaloje? Market dhe pur, më! Jemi supermarket, Sotri! Do një qese? Normale që du më qese, se ku ti fuzim dryshe këto produktet e supermarketit! Po, bën 200 lek qese, a do ju duen 5 qese për këto produkte, 1.000 lek! Sare, 1.000 lek qesja, nuk du më qese! O, bua, po, në mërë nëjë qese, se kemi shumë gjëra! Mire, ka quni, meri 2 qese, se ke gjitho gjëra për të marë! O, zonje, a t'japi gjo përqindje ku shetë këto qeset që do me në edhon me zorë? Nuk du qese, pëtëm! Po, mire, se unë për ty e kisha!
Oh, ma i ndorë pra! O bua, po do me e të qesë, se kemi shumë gjërë, se kemi si ti mojmë! A kam bu të zi për tërë, mos na jabësh men, po të fish këtu, edhe të mushesh gjepat! I se kota të gjërë po! Bip! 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 Që të bujë, po? Kap, Gjona, sa të munesh! Bip, bip! Në rësë pisë! Bip, bip! Bip, bip! Ajde, për këtër shpetë, se s'kemi shumë kohë. Qaf shtetën, shko kapi i tjetër tjetër, si kjo se nuk po më kapë tu. Një sekundë, një sekundë. Qa është kjo? Së është e jona kjo, qa do me la fut me zordi? Kjo është imi, apo? Kjo është pëtë ati, thashtë, a kemi kërë nga të svojmë e i film darke? Po që kemë, për këtër? Po ta fuzun e i shpull nga të svojmë sa e dushjet filmit. E pëse, oba, do të nga heqë shtesh për të ti nga ato me lotari? Heqë me këto pisë ligje, se nuk të bëjnë mirë, arqojmë dhekne me buta ligje. O, një jëmër qunit i patatin, bëja qefin qunit, qëke? O, Zoje, a keni përqindje dhe të patatinat ju që të tashkin me nëndhone? Nga ndërë dhe rrëhat me qitë patatina, aaaah! O, se dushire, për qunit e kisha, aaaah! Gjë tjetër sotri? Kena dhe i arkë me pira aty. Po, ku ta majmë dhe arkën e pira, së po? Që si jemi pjot? Qa kemër për këtër se doj pinja dy birra rrugës edhe do në lirohet ajo. Kajtë së tri? Po shifje e sa shkojnë këto edhe pastaj punat e prun legë. Në do më marrës e patatinën? Jo, do më borim ca birra tjera. Kjo jo shkojnë 62.000 lek. Po. A fashë, a fashë. U fashë, sa shko kjo fatura, jo sa shqeraja marketit. Jemi i supermarket! Po shumë shtreti pasin i të shmimet ju të supermarketit! Sa do jetë shkon dhe fatura ty, me gjithë të birra që ke marrë? Po s'ma kanë fajn birrat mu jo! Ma kanë fajn patatina që merë kërë! Po s'ma more pra patatinën, ma hoqë! Po shajrë për tërë, po shajrë, maj sekund këto! Ku t'i fuzu këto të një bagë? O basi s'ma majtë të të që kërë! Maj më i sekund zjetë për të folje! Mizerje! Sa shkon dhe ajo fatura? 62.000 lek, që këshmit se pëm presin njerëzit? Po ku i ke njerëzit ti mi? I kom shpi, burin me kalamojt, pëm presin të gjellën! A ka mundësit pëgush dhe tikim qitë shpi tani? Avashe, avashe, sa të pëtë njerëzit, lekë, duro! Barktar, nuk në dalin legët, kene i dyshe, dydi? Kisha dyshe, unë kisha pëtë patatinën! Atere do të detyrojme të heshim janë dy gjonat vogla. Ishë birra të pa? Pa nuk në frasin birrat mërë për tërë. Do majmë këto gjonat bazike, edhe do heshim gjithë këto tjera të qasë në duen. Mirë. O, ti, Zoje, se nuk i plotësojmë do të në legët, se shkolla do të në bankomata dhe... Ska problem, mund të pakush me kartë. Ja, më s'ka gjo po heshim janë dy gjonat vogla. Si të dush? Për shumëll, ja. Ca da gjej, se thot, këtë mjelin, tu do donim. Pa! O, pa, mu se i shmjellin, pa se kemi me bo kekun! Kekun, e? E? Pra këtër, nuk kemi lek, s'kemi qa me bo, duhet të heqim. Keni kek të gatshëm këtu, është shumë i mirë, dhe bëjmë më shtrejnë për të buni shpi. Ore, që ti merë lek nga këto gjonat që shetë mu s'ma esh njëri nga menja. Nuk tunë kek për të thëmë! Pa se të doshere, për ju e kisha, rejni pa mëllësi, pra! O, pa! Po si të të desh për ambëllësiru, bo! Po qa kemër për këder, se do djekim i qik sheqer edhe do e majmë si lëpirëse. Ta shi me që... Në romë, qa... Keku nuk do e pojmë, kishim heqë dhe këtë gjalpin, kishim heqë edhe këto... Ku janë vezët? Keshim dhe vezët, edhe të kishim heqë edhe... Qumstin. Jo, qumstin dhe pasër, e rabe me provu, ashtë i prisa, po jo! Hishi këto, zëja, sa shtojnë? 58.000 lek! Po ti hoqe për shtove, mërë vla! Je për... Po s'na talim prap, mërë përkëtër! Atere, shiko që ato pëmë. Do eqim dhe këto... ...magaronat... ...se me që hoqim gjalpin... ...me që s'kemi me qambe i bot tjetër. Do eqim edhe kafen... ...do vazhdoj të apit shtrydh me të lokali lagjes. Sa nga pëmë dhe shikdo? 56.000 lek! S'na talim, mërë përkëtër, prap! Do eqim këto pullën atere! Taksirat bërgder, do i bëjmë perimet, vetëm perimen forë. O mos ja fut koto, pa! E drejt, nuk ja vle me hapë sopën për ty perime, ishi dhe këto perimet.
Ta shkojnë o zoje. Avash, avash. Ta. Ta shi i kena plotësu e sigurët. 50 mil lek. O qa po e të këshume, jepja me të gjitha, na. Merë të gjitha. Fej. Gjitha? Jepja. Na. Urdo, hishit gjitha. Një oqe? Na. Ska po përsoj. Ha zoje. Sa shkojnë ta shi? 24 mil lek. Po si më 24 mil lek? Po ne e hoqim të qitha më rvla! Ske heq arkën me bira! I qënë to bira të balën e mecë, a ushqime, atë lutem! Dakor, do t'i heqim birat. Ato birat, a mund t'i heqim, zoje? Pa! E t'mojmë ca bira më t'vogla? O, ba! Po që do hajmë në bira, do hajmë? Dakor, dakor, do majmë ato patatet dhe kusurin dhe bëjmë bira. Vetëm patate? Po që do hajmë ne? Patatën furë, patatët skushme, patatët zime, qel me patate, sup me patate, ljong me patate, pure patatësh, hap gojën, qërdo! Po të patatina ndeshën! Nuk kam lek për këtër me të bje putalishe ty! Po sa lek ke për sëna të shmene? Ja, për ti numrojmë dhe i herë. Pes... A, pra? Aq, pra, pes. Si pes? Pes pileke? Po. Po që anë ato letra që në mërën tja ty? Ja, fatura ujës, fatura dritash. O, zoje, pes pileke kena ne. A mund të i bësht të patatet dhe kusurin birat, ludem? O, me pes pileke... I bjetë marrsh një kile patate... edhe 4 birra. Si mër 4 birra, më dhla, po 4 birra nuk më dalin vetëm mu. Po vetëm ti të pishë, pa. Po të lutem, me dole për ne, mos me vetë patatet dhe birat. Hamën e ndoj gjatë, të lutem, bua për mu. Takart, takart. Mos mi po ato 4 birat, zoje, po më po 5 birra. Po ba! Po ba, si 5 birra! Iku një ka fut kot. Par këter, me kaq sa janë rritë shmimet, u bon atym nga nervat, kështu që më duhet me pik të birat që të sojme qikë. Kiqin teta! Hajde këtu ti! Mire këse patatinën! I ke dhurat nga teta! Për mu! Po, hajde këtu! Mos ta është vetëm ti, e? Da mërë, da mërë! Hajde këtu, hajde këtu! Mire dhe këtu patatet se jarrut! Ha, falte! Fitova! Qiqa! Fitova! Kiqin! Pa hamër për kërë se një pagë patatina fitove, sigur qa fitove. Ja, ja, qa fitullu atarin e patatines. Qare? Pes arka me bira. Pes arka me bira. Kiqin të të. Do këtem bira dhe i mos viti tri. Po sa që të t'jap t'i erë? Si se? Do jap saj tetës, t'ja jap i burit vetë me që më la patatinat. Kur të ro? Ja! Arrestimi i bandave kriminale të paktën së fundmi ka rezultuar gjithmonë me implikimin e forcave të policisë në ushtrimin e veprimtarisë së tyre. Megjithatë, tronditja është po aq e madhe edhe nëse nuk janë implikuar ata vetë, por ndonjë i njohuri i tyre. Por për më tepër, le të ftojmë ata të dy në skenë. Dy policët. Miro pafshin, quna! Vazhdoni të kryzimi! Ore, ku është kjo, ore? A keni bagjo këtë jo? Do këtë ngellë me nëjë parukeri! Ore, ngellë atë u e thonë, qefu, tu prap nuk një gjo! O, nuk me vesh, futje gotë briskun, rira hatë! E të mërshme! Qa ke ishte, me parukerinja e? Jo, jo, dashurin ma ka kap! Parukerja? Po jo, më shef, jo! Po që ta ka kap nëjë tjetër? Po mirëmi, edhe ti kap nëjë qunë tjetër! Plumi del me plum, unë jam plumi! Po jo, më shef, jo! Ma ka kap policia! Sa keq po më vika!
pse ta kapimi të keqin, pse? E kanë arrestuar për shpejtësi, ishte me 130 km në orë. Po ku po shkote me 130, a i varfrimi? Po te unë se kishte marrë shumë malli. Ka për ta morë akoma më shumë malli, ta shti se. Se do e rasin një 6 muaj në burg. Si 6 muaj, o shef? Nuk le 6 muaj beqare unë. Po në kam i jetë beqares, po them gjo! Merre shefin e madh thuaj, diçka të lutem, nuk e marr dot, nuk e marr dot, ligji është i lloj për gjithë, ligji është i lloj, nuk ndërhyj dot te njëri, të lutem. Po për mua nuk e bën dot. Ah! Çat. Hajda! Ha me plake! O, shef! Po, bëj shaka! Na! Hajdo! O, shefi! Mora për atë rastin që është kap me 130 km në orë! Po... Ha? Si? Me vërte? Më i di! Ajë se shkap me 130, me shkap me 131! O, shef, t'lutem, thuaj, mos e rastin burë 6 muaj, t'lutem! A, mona, shef, t'lutem, a ka mundësi mos t'a leni 6 muaj mrena atë qunin? Për mu të pakte në burun nuk kam dërrujnë asë i herë, për asë i gjo. Në vërte? Rafsh! Ja, u zgjidh! Qa të tha? Dhe ma një vit! Na! Bëshaka! Te 6 mujtë dhe ma një. 6. Po të shqim me thonë drejten, a i shpet nuk ecet! I herë kam me caj shpejt, unë për ishte për halë. Po që halë i kishe? Kishte po plaka groshe pëftofi. Po të shdi, nuk më zitohë robe e shumë për i femër. Po pa na e gen gjelë beqarti. Po më mirë beqar dhe i lirë, se sa i fejum dhe i arrestum. Na! Lutë, më shef, do pojtë qa dush ti vetën dzire nga burgu? Qa duhe? Po, a? Qa duhe? Nuk e bë, do t'i se... Se u mund thëmë bëdhe i qimë pomë, pa këtu ati si pëndot! Nuk i pëndot, se delë shkumë... Ana! Po, shefi! Po? Oh! Më falë, më di. Po ti ishte me i tjetër në makinej, që do pojti? Me një tjetër? Me një tjetër? A ty më burg të kalbet shelpsira drejqi që ecën rrugë me shpejtësiaj. A i me mua se 50 nuk ecën, me këto tjerat 130. Thuj shefit, jo 6 muj, po burg të përjeqën t'i api. Ore, me këka qërë njëherë? Vetëm i ishte, unë thjesht pyta. Po e di, a unë s'mi bëna i mua këto. Kishin bërë dhe planet që konin Francë bashk. Po mos u mërzitë, se ikim bashk në Francë. O, shef, jo! Po, unë për ty e kami që mos t'iki bileta kotë. O, po ne mu t'ikim të tre, o, shef. Vetëm dzire nga burgu. Simi të tre? Qa të bëhëm me juve në Francë, apo? Apo? Ju të pudhën, ju në të bëj foto! Pa ja, më shef, jo! Po qa, të pudhën mu me dashën i tatë në bërështi foto? O, shef! Po qetëso, në regullë, se do pudhën a bashkë. Pas ke humor burgu sot! Ma ka njëti dashën i jotë! Me thënë drejten, ma kishte që e vitike jërë cifta tjenë në Francë. Po ikim ne edhe dy qifte, vetën gjithë dashën ti nga burgu, të lutem. Je gati ti me ma rezervu mu biletën qift për në Francë? O, që tani o shef, vetën gjithë nga burgu edhe gjithë të personin. Por, direkte. O, me këtë vishti? Alo. O, mi plake! Bo gati se do ikim të Francë!
Ai ka qenë në çdo vend të Shqipërisë, por sot nuk e dim se ku do jetë. Le të presim me dorëkitje, doktori! Ullë volumin, ullë volumin! Ja u fik vetë. O ku jem, o doke, ku jem? Ropshi më ropshi. Po ky më... Po ku jeti ke umër fare, më thashtë e kisha e kja shtetit? Ku ti ju, po të shqyti me roba ushtarake, me qifte ti me bë armë? A, më dërgoj ministria, më tha mua, s'ka doktor Librashdi, s'ka doktor Librashdi. Shumit ka thënë. Edhe vajta në Librashdi, unë dola për gja. Si më s'ko me Librashdi, doli për gja? Ore, diti që... Ka ligjë nuk lejohet gjahë në Shqipëria, pa jo? Ore, mua ma lejohet ligjë, se jam doktor. Në pasen gjukë të ligjë, që ligjë lejohet ka që doktorat dalin për gjahë, mo. Ore, u plagos gjaktari në malë. Tani mos të veja unë, se nuk e lejohet ligjë. A, të u plagos një gjaktar atje? E, ore, në vënd t'i binte lepurit aji, i ra shokut. Uo, po ku plagosi? Në këm? Mund dhe gishti. Edhe pastaj, ambulanca nuk e ha do t'malin, mora golfin dysh, i odha 7.000 lek naft, edhe një të ngjitur. Si u bëj i plagosurin? Ore, mos e shiko kështu, se është 4x4 kjo, me 2 diferencial. Mi më mirë, pa i plagosurin, si u bëj? Ore, shi të them një sekret. Ja kam ndruar motorin, i kam edhe një motor me 6 cilindra. E ha malin me dhëmbë, ja angësha zemrën, ja angësha. E morën vesh, si u bëj i plagosurin në malë, gjatari? Po qa ti bëja unë të plagosurit në mes të malit. Jene vetë e ti. Si mu sa të pa, e doktorit, ma. Me logik, unë i thash golfin dysh, i thash hidhi 10.000 lek naft edhe ik në spital. Si ma dhe golfin ati, ma? Ha? Po ti? Edhe i mora pushkën ati, i mora dhe robat, edhe dola për gjaj. Disa mirësh kjo pushka, sa si golfin dysh. Sinqerisht, ja, do të aprovoj të kamera atje. Jo, qa kamera, ej? Ja, taj kameraman, ja, dhe kush, kjo drita është. Ej, interesit, ma. U së përdojë armë këtu, ma? E, mire, lash, na përvoje ti. Si huni, jo, mu jo, përse. Ska pa armë e dorë, që shka punë. A, shëjtan, a, shëjtan. Ore, jetë të rëziti, ligjë është, nuk duhet bësh gjuhëti, ti shkon në gjuhëti. Turp, kur shkon, turp. Turp, turp. Ore, ka vëndë tjera, si Librashdi këshu, që bëhet gjuhëti? Ore, ku do shkohet për gjuhëti? Jenë vetë ti? Ku shkohet? Në Pogradec, në Korç, në Gjirokastër, në Vlor, në Sarand, në Kukës, në Tropoj, Shqipëri etnike, Shqipëri, Morapja. Hajde më këtu, hajde këtu, hajde më. Si më qika në gjithë to, u bëka gjuhëti ma? Ja ta themu se unë tashmë jam antari grupit të gjuhetarve të gjithë Shqipëris. Si qesha jo? Të gjithë Shqipëris në grupin e WhatsAppit. Oh? Ja shiko këtu. Gjaktar, në WhatsApp? Ja, kanë dërguar foto gjaktar të Gjirokastës. Kanë vrarë 2 gjela deti për vitin e ri. Ja. Qa gjela deti më të në Arabela, më në zoj gjelin, qa gjela deti? Po në Gjirokastër këshu i qua i ta gjela deti. Bëjkë su të kërë, apa ja? Ja, biljes, në Gjirokastër ndodhi dhe kjo gjëja. A i gjuetari Gjirokastës? Pa një lepur aji edhe një të ndjekur në mbrapa. Lepuri? Lepuri para kjo mbrapa. Ike, ik, lepuri. Një të acaruar nga nervat kjo, një të parakaluar lepurin. Parakaluar lepurin? Lepuri mbrapa kjo para. Ec, ik, përfundoj në janin. Êshtë janin? Po lepuri? Lepuri u këthyë, ndërsa aji filloj pun të ullintë. Pra ndaj, se ka umbur kontaktet me familjen, i bëj i thirje gjithë shqiptarve në Janin, Gumenic, Prevez, Selanik, Shqipëri, etnike... E, për ne, për ne, të kontaktojnë të kjoj numri këshu, se ka umbur lidhjet me familjarët kjoj gjaktari. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, faleminderit shumë! Hajte të bëj një gjiro me kërë. Të bëj gjiro! Në ka një datë të shënuar për poetët dhe shkrimtarët, është pikërisht data e nisjes së panajirit të librit.
Dhe në fakt, në këtë atmosferën fantastike që krijohet aty, emocionet, euforia dhe adhurimi i gjithar dashësve, kishin mundësi që t'ishin dhe ata. Që do t'vinë tani, me gjithë përkëdheljen e egos dhe madhështin që i karakterizon. Dy poetët! Mirëmbrëma të gjithë. Mirëmbrëma të nderuar spektator dhe telespektator. Në këtë mbrëmje gala do të thosha unë që sapo ka filluar këtu në topviz.channel.tv. Mirë, do të ndërpresim televotimin dhe do të shkojmë me një... Falsë. Është një ndër... Mirëmbrëma dhe nga unë dhe mendoj që kjo mbrëmje sot me... Do t'jetë një mbrëmje e paharrueshme. E paharrueshme, kolegë, sa e bugur kjo, sepse e paharrueshme vetëm në për libra mund të shprehet. Edhe ne sot do të flasim për librin, që fatkejsisht dit pas dite po humbet pik, sepse janë turur të gjithë pas celularit. Por librin mjaftun që pak ta heqesh, dhe ai do të zbresh, do të vi pas teje. Këtu zot jem, do jem larguar në toki tretur si të tjerë. Në kafenen e preferuar nuk do të më shohi kamarjerë. E në vërugët ku kam ecë, zëtë ndihet kolla i me thamë. E kur në gjam të fryerë, do të qash merën dalë nga dalë. Po kur të jesh, mërzitur shumë, në raftë të librave kërkon. Atje i fshehur do t'je mur, në ndonjë fjalë, andonjë shkronjë, mjafton që libri pak ta heqesh, dhe unë do t'zbrez, do t'vi pas teje, ti si dikur me mal do t'qesë, si një blerim pasje rëkeje, dhe unë do t'zbrez, do t'vi pas teje, do t'vi. A, sa bugur më, sa bugur më. Prandaj, ju ftoj t'a provoni magjinë librit, shfletojeni librin se mirë bën, mos u turni pas celularit, si që thosht edhe i madhi Coelho, Pavlos Coelhos, thosht e... Nëse mendoni që teknologjia do të zvendësoj letrën, atëre provoni në tualet të fshini me një celular pra panicë. Në fakt, këtë drejtë, kolegë, këtë drejtë, jam shumë dakord në ti, kolegë, se njëzit e kam mënjanuar librin. Me gjithë se janë, panerit janë plot, kolegë. Po, më po. Jam para të sakor, para të ditë, që isha dhe unë panerit, isha në panerit. E, më edhe unë isha dhe unë. Pa, isha ti? Po. Pse s'te pashën ti? Ose me aqë njërës sa kishte mua më doli një punë dhe ike. A, ike, pra. Në më dhënë, shumë njërës, kolegë, edhe blenë libra të gjithë, që esët plotë. Pa i ledzojnë valë, kolegë. Ja, dhe mere veshë. Se dakor ta autorët që shkëmbejnë, kështu dhurojnë libra të njëjë tjetit, por këta që i blenë, a i ledzojnë, kolegë. Nuk e besoj, janë, i kanë libri në celular, janë turur në basë celularit, po si shtosht edhe i madhi Coelho, Pavlos Coelhos, nëse mendoni që teknologjia do zvendësoj letrën, atëre provoni në tualet që... Pa e thej një... E ka? E thej një... E thej mu, e thej... E thash vërtetit? E thej para pak... Po që kam tre muaj papaguar qiran, e thash? Jo, të nuk e thej, jo. Po që në teatrin botëror kemi 4 muaj pa marrë rogën, e thash? Jo, nuk e këthu nësë. Jo, nuk e këthu, jo. Mirë, vazhdojmë pra këtë mbrëmje, gala. Do të vazhdojmë me librin, pa, përse nuk lexohen libra? Përse libra dalin për dit? Ka shumë, ma dje, më shumë se shumë. Këtë drejt, kolegë, dhe t'imaginosht ashti që gjithë të libra që shkruen këta autorët edhe autor, jo këshu autor me pesh, kolegë, i peshon libri 4-5 kile i libra. Mos, me. 5 kile gjysë, 6 kile një libra. Jo, po të peshe gjalla po i bërë? Peshe gjalla, ashtu.
tok, tok, tok. Po mirë, po kur që nga këshu, se s'bëjmë dhe ne një libër? Po e bëjmë këtë 4 ditë para se të filloj panajiri vitin tjetër, ulëm i hami drek, i pakrakin, që bëjmë një libër. 4 ditë, po mos është pak. Ata e bëjmë për një ditë, o kolege, që në brëndë aty. A, e po mirë, e bëjmë. Edhe e bëjmë edhe titullojmë në kuadër të dashurisë. E jo, kjo është zënku si titull, se është filmi. Është zënku? Është zënku si titull, po. Është me drejt autorit. Oh, po mirë, e bëjmë në kuadër të librit. Në kuadër të librit më pëlqen shumë. Bravo. Në kuadër të librit. Kolegë, urdhëro. Nuk e di kush është libri yt i fundit që ke lexuar, koleg. Urdhëro? Libri i fundit që ke lexuar. Kush është libri i fundit që kam lexuar? Po. Libri i fundit që kam lexuar është ky kush? Ky more i i ky mori këti... I kujt mori, koleg? I këti mori që ishte dhe që doli fotografi me atë... Me kërë doli, koleg? Bashkë mori dhe Panahiri që janë... Si, ua... O kusht mori, koleg? O, po i një shkrimtarët shqiptarët, apo si një edhe? Gjenke... Nise... Vazhdojmë mbrëmjen poetike, koleg, e vazhdojmë. E, për para se të vazhdojmë këtë mbrëmje të poezisë, do t'ju bëjmë me dije... Ju lutem, maestro, 5 hapa se si të lexosh një libër. 1. Gazetën lexoje përpara se të mbështjellësh bukën. 2. Zgjidhe kopertinën e librit të shkojë me arredimin e shtëpisë. 3. Mbaje librin në dorë që të bësh selfie. 4. Mbaje librin te koka për një gjumë të rehatshëm. 5. Merë një samë shumë libra për të mburur të këtë tjerët, nëse ju pëlqeu, bëni follow në www.poetetevërtet. Faleminderit. Po. Atëre, poezia e parë që unë duhet të transmetoj sot për ju, të nderuar shikues, titullohet Jeta ime. Maestro, më bëj një sfond seksit, lutem. Pa jo, ka i seksi, pak më... Shumë seks. Jeta ime. E pas ka pas jetën bosh? Po që ka bosh, kolek. E zbrazët. Nese, ne i poezi, përkallëm ne i poezi tjetër, lutem. Atere, kjo poezi është shkruar nga një miku im që ja kushton djalit të ti. Djalit tim. I fsheha lekët poshtë divanit dhe në kutinë e duhanit, në një sunduk që gjyshja më falë, por mi vodhi djali. Në kasafort lekët i futa, si vidhnin dot 20 hajduta, të fshehur si në shpel mali, prapë mi vodhi djali. Më thot gruaja, e di unë, ku ti fshehesh, o burë, i fusim lekët në për libra, se djali ynë nuk lexon kur. Faleminderit. E, çfarë ide gjeniale, prandaj thonë që librat janë thesar. Ashtu është. Prandaj. Vazhdojmë me një poezi tjetër që titullohet Në panairin e librit. Maestro? Asa bukur. Në panairin e librit. Libër. Hajde libër me poezi. Hajde libër me dashuri. Po more dyke dhurat një. Po more dyke qa duash ti. Në panair të librit. Njërzije madhe. Shkojnë e vinë në për stenda. Me librin bëjmë pazare. Merë një libër dhe lexo. Merë në dorë, mos e lësho. Të ndimon, më beso.
ka vlera, do apo s'do. Provoje dhe eja më tako. Çka ke lexuar, ma trego. E di, celulari të rëmbem, por provoje me libër dhe e shef veten ku e gjen. Ti mund të thuash s'du me dit, por do më kujtosh një dit. Pas muaj apo vit, do më kujtosh orë mik. Faleminderit. Brillante, koleg, brillante dhe nuk kemi që tisojmë të mbrëmje. Kjo ishte nata poetike e librit, faleminderit shumë. Faleminderit. Ja, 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 nuk rjetë më pa punëtore, ola. Po nuk ndodhe më, kam një muaj, kam grisë tre palë atlete, ola, ngella në këmbë. A i qajt ka dytë ditë nuk sjellë qajnë, po i këndimri, unë ngella pa qaj. Ta dija këshu, do kësha vajtër vetë malë të mblidhja. Dija këtu në volerë. Po, më ola, ku je, më ola? Po ku je se kam dytë ditë që të presë, o shok? Zotri, ku... Që bre qajnë? Ku është burimi? Ku shë? Burimi. Qa do, ola? Oja. No, allo, qa, ke lusë kalqeto ti? Ua, sa i mirë kjo uj. Po e kjo burimi, po të kishtë ndo një zanë në mali, do ishte fiks. Aha. Duke dhe kam ditur vetë në mali ti që bërë mua bete zanë në mali. Vla, qko, do mi abesh një provës mua të shikoj qik qajnë, se nuk ja do të klientit barishte, vla. Po, dalo, pritë ti direkt në provë, zaku. Pritë të kryojmë qik besim neve që t'ju japim qajnë juve. Aaa. Shumë më mërzit mua. Pse? Ola, po unë për të kërkoj qesë, për të kërkoj të martuemi, jo më vla. Pas unë se edhe të kërkoj burë këtue. Po dojë të kryojmë qik besim, se ku e di unë që si e i policisë ti? Je nga këta që kapin këta njerëzit e ndershëm, që punojnë në vërdalë dhe nxirin lekët nga energjia e tokës, të ndimuar nga anvisat që martohen. Qarë mutin po të themë unë ti mua? O besim, o vla, më sil qajnë ose më moqen a mënd të e kokës e kam 700 thalë, o burë. Më jep qajnë, o vla. Mirë, këta ja punë, vetëm që e këshu. Urdhra, po të ja pak dritë nga qiririt tim. Ka që pako? A? A? Erën e pas ka të mirë, o vla. Po qarë thua? Dalë do bi dy qaj vla jo tani, direkt. Si e piti, pi me shëqerë? Po jo be me gotë. Gjusën ta bëra. E po si, lota është në ngritë e mendje, na. A dhe këzër. Po njërën mire ka, vla, po... Kjo është jasë i vaj pushke, që ke trash. Pushke dhe, që ka kur të abit bam, tani. Ore, vla, po po tem për qajnë o burë, që më katërë, më thuaj pak qa vlera ushqyse e kam, vla. A, ky ka shumë vlera ushqyse. Do me thënë, nuk i ka ky... Po, kur pikta, ti bërë si fshesë me korendë. Kuptono, i putë është frigoriferit nga poshtë lartë bila dhe bamjet. Jo, jo, bamje nuk ka, vla. Nuk ka se kanë qime ato. Po, mira i qethim neve. Ere, ore, vla, me sa do më lësh një tuf qajmë lajtë? A, kjo variant është nga 500 në 502 euro. O, vla, ore, më tërkova qëpimin në qaj të gjotë malit, ore. Ja, malë të. Tani me që apë mua betin e malit. Të ta bë një pjot e vlaj me malë. Po. Sa i thellësh deti jonë, vla? A, po kësa i pjot e nuk i përgjigjem do të, nëse jam nga Korça. Më shlidhja ka. Po s'di në to. E, të ta bë një pjot e vlaj. A. Ure, këto qa vlerës ushqy se kanë, vla? Si quenë, vla, kuj loj qajt? Kuj është qaj magjik. Ky mund të rritet në mall, po mund të arrisim edhe me lampa. Si me lampa? Me lampa këshu? Me lampa. Që bëjnë drit? A... Po dhe të pjesë i vaj se kam dhe unë më shdjekur një lampo, vla. Po... Tania...
Më duke se më dojnë dhe tjetra. Me oreme që bëjmë mua bete lampash, da bëjnë një pjotje vla jotë. Po më zbë mua bete me njeri. Po jo, për kokë të ande folle. Gjizelonja të ku i paguajnë dritat? Po ku di unë be më duke se janë këshu me dinamo, japin kamkave dhe karikojnë vetë. Po miro edhe ne kemi këmë, pëse s'kemi dinamo. Po di unë, ashtajni të duke mund ty se më fiksove. Ore, me që jemi në Dinamo, ja, të bëjda unë një pyetje. Bëj, vë. Po, buburecat, veshin këmishë. Veshin kur kam dojnë se bep. E di si e bare ti këta, si a i që ishte e nja, edhe vajti nja e një zete. Ishtë një do, vë. Po, pra që? O, vë. Po, na, se ta solo qajnë. Në falë për vë, nesëm o kishë trafik, shumë. Po, si, nuk jetë. Ti kjo e vla? Jo, re, a i nuk është unë, po kjo kur të rritë e do bëjtë si unë. E pas ke ndruar qajnë për sotë, braqe, pas ke pirë qaj tjetër. Po na, pici nga kjo që të harosha të të parin. Po të pimë një që të pimë, të pimë qajnë. Jo, jo, unë them që mos i përzjejmë qajrat se nazda. Të ta thot një shprej e vla jëtë, po e këtë gjuar, e këtë gjuar plumb i del me plumb. Pa. Edhe qaj do dal me qaj, hajde të finë të mbrapa. Të gjithë e dim se sa e rëndësishëm është impresioni parë. Nda edhe ajo zonja e rëndë që kemi ne këtu në Portokalli, më në fund ka vendosur që imazhin e saj, kurimin e imazhit saj, t'ja besoj një profesionisti, mirë po se për kë bëhet fjalë, e zbrojmë tani së bashku. Por fillimisht, mirë presim e Zduar Trokitjesh, bukrën! Ha! Jëm të shku pra, se të takoj këte si rika mrapa vipa dhe që i bot bukura viket bi vipat ka e rika mrapa kë. Ha? E këtë që një më mështë më cërë njerëve se kom punë, hes! Përshnetje juve, neve jemi aja që kalon takime juve, juve jeni aja që kini lon takime neve? Mi mbrëma Lali, prit pak jarë se ka shumë klient. Qërë? Kom pakujti hale me lekun atjet, prisëm për jashtë, jem të jesë djeja. Alo, kaluan lekët. Kush ka ardhore? Kush ka ardhë bukra? Pa i kaluan lekët asaj. Ka hyrë, më ka hyrë brënda, kush më më hyrë brënda? U qyqja pas ka ardhë, pa pëse s'lajmë rëmi, zhabë. O zhabë, do të pëshoj nga puna, të marri qunja, të marri këtë qunjim. O, Buka, ku jemi drejtë, ku je? Si jemi, mirë, si kalona. Mona, mona, si e ke bo këtë dhënë këshure, do të me pagujt lekët si më spital privat, po së dhe hove lekët nuk të bëjnë vizitën. Më falë se së të pash, po Robi kur hyë, thot i gjë, thuj e erda, se erda. Që s'ka nevoj, si e më bukrë, më atët, motherfuckers. Bravo, bravo. Më pëlqen autoironia jote, bravo ki përzidhe një durë që ke arte ku, të të kuroj imajin sepse që ke për i bret. Shua, që të më bështi mërë dhe më kurosh, o që no? Pa. Ko martë, më regulosh mu, më pispilosës, më më kuru, s'kom nevojësës, jam shpital të unë të kuroj, më kurosh ti mu, s'jam s'munën. O, Lali, është kurim imajji, ka të bëj me sjelin, me atitudin, me mënyra si praqitër, që kur i këshu njëra, se kemë villu punë, në zire bythën, kape. Kuta që i bythën e? Le që ti s'paske, qatë nëzirë është jërë, skandar. Hajde, hajde, se kemi punë bashkë. Ho, ho, a mund, qërë gjithë sa do, t'japë sa lek dushve, qësë më kuroj qikë, qëtë bëjtë? Atër, atër, Lali, shumë bukur. Atër, si fillim jërë, duhet të përdorësh këto, se ti që ke skandal nga mbrapa. Zëti më, të kam për të bojë bukur, më. Duhet përdorësh brek me mbushje nga mbrapa, sepse je skandal. Dakor? Bravo, këto i kejtë rëndësishme. Pastaj, po, vishën ashtu ato. Gjoksin, oh, Lali, gjoksin drejt, për pjetë. Bravo. Këto budaloj që këto kafshët ka një nga moda që në 67-ën, hiqi këto. Qyshja për e kom bletë 30.000 euro të stajsh dhe për në komisë të djetë se maj. Po, kujt për i kërë 7.000 hiqi, nuk të bën puna jo, duhet të heqesh. Më kupton. Da heqë ku shkim shpi, ha, skajtë. Hiqen shpi, tani, Lali, më gjoktu. Imagji shumë i rëndësishëm. A shua? Pa tjetër. E ke prasysh të lumbacin? Që s'pas kom prasysh në të lumbacin, sa kom hypur në të lumbacin atje, më ka pëzoshja. Në të shi, me mretin, shifshim qëllin, shifshim tokën, më të lëbatës të bërë. Po, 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 shif tokën, shif barin, po. O, motra! O, motra! Qeka,
Ki qenë Kapadokja dhe nuk janë tullumbaca, të janë balona mi. Unë po të flasë për tullumbat për bushiqmi, pra të tullumbaci e vogën që e fry. U më kumëton? Ato se frën hanë këshurë? Bravo! O që pata i kemi për notën, të avon? Tani! Dasë mreti, nuk tani. Me gjumë mreti, po spata dhe bosët, në të avon? Ja. Bravo, bravo, ti dhe mreti, kjeri. Bravo. Tani, më dëgjo mu, Alali. Tullumbaci, kur ishte i shfryr, s'ka vler, më kupton? Ja, ja, pa, ha. Pra, vipat sot, gjithë vipat, mediat, rëndësishme është tjesh i fryrë, e kupton, si tullumbaci si, janë bosh nga brënda, pa majën të fryrë duke në bukur, këshu edhe ty, do të fusim pompën. Sera, që jam, gomë qinët të në fosësht pompën, dhe të fryrëshës të? Po, në zoti madhë. Është në mënyrë simbolike, më Lali, në mënyrë simbolike do të fusim pomin që të fryrë, sepse imazhi shet, e kupton dhe ti duhet shesësh. Ti, kur të hysh ti në një ambient, gjok të mi. Ha, ha, se një gjaj, ha. Po. Falesh, s'ka gjo, do bëj qatë thosht ti veç bëj qik të bukur, që ti haqë tru një rëbis. Bravo, ha, që ti e me pikotina në kokir, ti ke pjerë komplet, ku shko me pikotina njerë? Atër, Lali, imazhi shumë, kur të hysh ti, duhet të ndaloj koha, më kupton? Si të ndaloj koha? Të ndaloj. Po se zikoha heqëse? Po, bëj i rëtullim 360 grad. 360 grad? Po? Që që për 24 grad i lash mëshinë nuk kërë e erda këto? E ko mëshinë funin fare me ta mëm gradët muaja. O, Zot, ti s'ke vetëm probleme me imajin, ti ke dhe me ingranajin mi probleme. Tani. Na mosht ligat, se për që për ingranajin, i kom gjitha flërini me diamante, me zverovska, me perla, ingranajin i kom të shtrejta. Bol me loqe kavaje, bol me këto. Hyrë dhe ndaloj e kohen, d'akord? Futu edhe ndaloj e kohë. Dale ty? Po, du të rëkosh. Pa, i edhe që një mësim zora gjion, hynë prej herë, ty prapësi, për 100 herë dhe hynë këtësi. O, motra, me du të ndalosh, mi e femër, du të rëkosh klasë. A ke klasë, e s'ke klasë? Kam. Hadi pra, du të rëkosh, më dini, të rëkosh. Ja, të rëkosh, këtë dalë, hyrë me klasë me elegantës, ndaloj e kohën. Kur të vishë ti, këta qunat, du të bjerit fiket. Po, surat fiket, s'ke bëgjo. Prit, prit. Po stop mi më, o zhabe, o zhabe, o zhabe. Po qa jeti mi, Dracula, do i hashto. Po që është kjo hyrim, ku shko këshumi, ku shko këshumi? Ku shko pra o hyrë, aristokratë. Po qa i mbaj këtë duar si skavator mi, sore. Po qa është kjo, po hapë, po ndërto palati, qa pa bën? A mon qa pa bën? A mon qa fshirë, ma për ti qketi, ka mërzon lek sa dushve që boj që i bu ma të bukë sërbë. Edhe kur të bërta se kam personale, kam për punën, se marim lekët për këtë punë. Ta shi gjo këtu, kur hyrë, të thash dalo kohën? Po, kur dole ti ishte ora 8:30. O, që... Po, tani që hyrë e shkoj 9:20, e kupton ti? Jo vetëm që s'daloj koha, po për përna ikin minutat si sekonda, mi hajde mi këtu, diltej, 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 i që këto durë si eskevator, të bëm, shiko dhe mëso tani, hapi sytë, fokuso, ka nevoj për shikim, për klasë, për elegancë, kupton tje për jo, muzikë. Të shofim sa ora! E shef, e këputa këtë. Skefaj, me këtë hesme, si me pas qenë të këput mish. Më falë, sa ishte ora kur sfiloma unë? 8:00. Sa është ashi? 8:13 minuta. E shef, e këtheva kohën mbrapsht. Edhe ti këshu, duhet da qosh të shtunën, ku është Dancing with the Stars, sot është e djelë, na këtesh mrapa. A mund qef gjithë këmë bërtë qatë do shti, veç më shpërfityra. Dil të para. Më shpërfityra. Të shpërfityrojë. Se du mja heq trunin asaj shogjësim, asaj rabije, si ti hiki menja fare. Një sekundë, mos nga përmeni emra tjere, e para punës ty të ka shpërfityru zotje, që si e. E dyta, tani, fokusohu, rrit drejt, bysëm mrapa. Kur rrisin drejt, gjoksi lartë. Ku i ku bytha? Ku i ke? Po të shi me qitë gjoksin para, me qitë bëthëm rapa, nuk i bëjtë të gjeja. Rimir, rimir. Duart posh me elegancë. I që gushën. Bravo, ngrej vetëlën. Nëzire buzën. Bravo. Mos arro kurrisit. Jo si gjytërymë, rimir. Bravo. Balli lartë. Krenare. Bish për drejtë. Bravo, tani, kjo do jetë
Kjo do jetë për ditë shmëria jote, kuptove? Kështu sa ta përsh dhe në shpis dalë shash, kështu do t'jesh, d'akord? Ushish! Ushish! E shef sa do punoj me ty? Kam për t'ja hek trunin a thajo. Kujt? Rabies. Ore, kjo rabien, që pun kje? Ka për t'i hek truni, s'ka fillu më boj bukur ajo, këtë më shofi mu të shikë shu? Po çli dhe keti. Ti ke trunin. Si dhe kemi rabien, rabia shumë vite para te Lali, ajo e ka kuru imazhin e ka bota mom. Qëshë, po një rabien ti. Si, po un rabien e kam bërë njerimi. Sa ti ke bërë rabien se? Patjetër. Po sa le ti rabia aty? Rabia i 50 që ma jep mbit. 100.000 euro kam për t'i dhonë unë të. Vetëm as duk rabien, mos më maj mot, për të majtë çmutë se ti ke trunin. As duk rabien, njerëzit ças po bëjnë për 100 euro, për 200.000 euro. 100.000 euro. Patjetër. Atëherë, hey Steve, ku shkon kshu? Postura. Shkojmë për t'rregulluar. Postura mi. Gjoksi, biça. Goja. Gusha, balli, hop. Kërce. Bravo. Hajde, këtej, këtej. A doni të jeni të suksesshëm? A doni të motivoheni? Doni? Tani vjen grua Slani nga Lapardhaja! Ku jemi grua Slani? Ku jemi ku jemi po, të pas ka ikur boja. Qim ka ikur boja? Shtroje tullën, shtroje. Qa të mblysh prapë? Aja të lutëm, se... O, ba, bo... Kjo boj është pozitivitet, miku im. E meriton të kalosh. Se lëvizë e pak kokën. Po ke lyer shumë guru, kështu ke lyer shumë guru? Po, kam lyer dy garsoniere. Dy garsoniere? Plus ty tre garsoniere gjithsej. Ashtu, ha? Po, ne këtu pse ka ardhur? Pse ka ardhur këtu? Tu, miku im, kam ardhur për të treguar sot se si të menaxhoni inatin. Si të menaxhoni inatin? Po, po, po. Ua, po na tregu si menaxhohet inati. Na thoj formulën. Po dalë atje direkt sa i pa duruar je. Direkt do formulën ti. Po si ta bëjmë? Po çfarë brezi pa duruar janë ju? Po më dalja. Po pse e nxituash? Një sekondë, një sekondë avash. Ku ikën, ku ikën? Na tregon tani si menaxhohet inati. Po më thuaj. Ka një metodë moderne që ditën e thotë si menaxhohet inati? Sigurisht, miku im, për të menaxhuar inatin, si fillim duhet ta nxjerrim. Ata nxjerrim. Merr frym. Merr frym. Kujdes se do pëlqasësh. Merë dhe pak frym. Merë dhe pak frym. Tani për ti të miku im. He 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 he. Ore nxirë, jepi. He he he. Ore fort, jepi. He he he. Pa vesh ose nga shurdove atë. A the nxirë. Ore unë të thash nxirë e bërtit, bo jo të nga qash daullën e veshit. Po ta në zonë pra inatin, apo jo, së shu, ha? Faleminderit për drotë këtë. Faleminderit, po... Po pra? Më lejo të marrë një shembull nga publiku për ta shpjeguar këtë punën e inatit. Nga publiku? Miku im, për të përmbajtur inatin, si fillim, duhet të mbushesh me inat. A të mbushesh? Por të mbushur me inat, ka një metodë tepër antike, popullore, që ka ardhur deri në ditët e sotme, shtroj pak faqen... Qa të bësh, po? Po qa kje që ndërjën t'ja? Po si më të e qëllosha të? Po sa e shtroj a i t'i... Po si më sa e shtroj, po qa e të të bësh të ti? Faza e dytë, miku im... Do t'a mbushje me inatët? Ta mbushja me inatët, të shpërthente. Faza e dytë, po si që kalojnë dytë? Pas fazës e parë, vjen me anë të kësaj... Qa e kemë atëm? Ku është? Kësaj drite elektrike. Oh, shiko, shiko. Kjo drite elektrike përfaqëson paqen. Aha. Paqen shpirtërore. Pra, që të menaxhojmë durimin si fillim duhet të kemi paqe. Paqe mendore. Dhe pastaj... Do më thënë kjo, për të bërë këtë na duhet durim, më the. Na duhet durim, gjithçka ka të bëj me durimin. Po. Pra, kjo drite elektrike përfaqëson durimin. Po. Dhe durimi vjen në përmjet kësaj drite elektrike. Duhet të durojmë. Që ndandez shpirtin brënda, por... Po ndi zuati. Por mbi të gjitha, miku im,
Durim. Mbi të gjitha mikurim. Durimi është gjithçka. Po. Është Çelsi. Durimi është Çelsi. Por dhe durimi ka një kufijat. Po në ti thuat. Publicitet, publicitet, ashtë në përë. Namaste, namaste. Vash me lale, ku e parku atë makinën e kuqet i aty se e ke lonë keq. Pa mirë më se... Qinë makinë, e? Të kuqen pra. Unë kom grinë, vlaj. Ej, na kanë zonë vendin e parkimit, i sekonë sa që t'ja gërvisht. Peti qik, pa se me a gërvisht, se unë du kërku në tre veta këtu që bëjnë kongë. Një vë gjo? Ne jena me lale. Ju jene? Kush jeti? Flamur Shkopi, muli. Pa në qëmë ka folë për ju. Për ne flasim shumë veta, sidomos për këtë kongë në funit që i kena bo. Na falë, por ne nuk njofim. Po jo themi gjo dhe keni për ta majt men. Pra ne janë njofjet për të pa njofmit. Ku matë men gjithë kjo, vo? Prezentojna, ne jena grupi Viroza. Yeah! Edhe unë kom qenë me ruft të këtë funit. Shkume. Shkume, vo. Shkume dhe juve. Po ne jemi grupi që bëjmë kongë, Viroza. A, Viroza! Pa hajme pra se për ju ko martë, pra ne, se unë du që të boni në i kongë, pra ne, ko martë se do organizet sa koncerte për vitë nëri, na 3-4 koncerte për vitë nëri. Po ti më lali ke arme në shqit men, men, që ke koncerte, për jashta! O talent, o gërshet, o lidhë se këpucësh. Për i ti njërë dha, unë s'dim me knu, pra ne ko martë për ju. Pse me kushta që t'dim ne me knu? Ta për talë është një? Talë më lajtë, zuar i prillin. Prill në dhjetore? Po mi me ku di unë, ja nuk shife në bashkë në prill, po ta them tani. Po ju themi gjo dhe keni për ta majtë men. Po s'ditët me gnu, nuk gjo është këngëtar. Qa do gnoni ju, si do bo një rockera ju, rockstara? Rockstare, qa thumë lale, ne rëknojmë në rock, knojmë vetëm rap. Rap e? Po. Po si do ja boni kë koncert ju, ja du nej populore ato, qa do boni ju? Ne jena betu që do kënojmë gjithë jetën vetëm rap. Po mi e më lali se tashi mund të bojmë dhe i për shtati, a gupto, mund të këthejmë nga populore në rap. Se e boni u këte? Po na e bikong pra të bojmë provë. Ma bëj qik Napoleonin më rap. I se kong. Yeah, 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 uh-huh, yeah, yeah, uh-huh, opa, jalla, jalla, digi, digi, dopa. Opa! Jalla! Jalla, digi, digi, dopa! Kush kërcen në bjonin? Je! Kush kërcen në bjonin? Qina të lagjes! Je! Kjo lale tre herë, ikën 5 minuta. Duket si ka përqimë lale. Fare. Kre vepër! Talent! Kjo më duhet mu! Tak, tak, dhele tje! Maroke mua betak për nej kong tjetër nej latinë e Shqipëris mesme, dini? Kong kena sa dushne, a keti leje nga policia për të vazhdu festa. Mosë mërë me atë punti, dhe di unë atë punë, kam menu që t'ju nëzjerë atjet tak tak t'ju vedhe kaj balerin. A balerin jo lale, kur kënoj unë nuk du t'kem balerina vërdalë se më futet lapa mrena. Do t'ja bëjmë dërmonit dhe kësaj, qalike? Ska në po për balerina vlaj se kërcejmë vetë. Se ti me kërcu ti e? Una, unë ti me kërcu stilin robotit. A do me pa i erë? Stilin robotit ti? Ta shovi qik? Hapu një qik. Je, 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 je. O vlaj, robota pa manikin? Po në dizë pra robotin! Lene, spot nëz! Dhe se margjo paterit, ruj për atje! Po ti, di me kërcu ti? Po më lali, unë ditë boj stilin e korentit. Boj qik të stilin e korentit të shovi qik? Ape rrezi lali, ape rrezi lali! Bëll, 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 bëll! Shumë të hamarë sa dush më korentit, lali! Jo, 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 mëse ma shumë, te se përna vjen drita të shtrejnë. Rrinër!
Edhe ruaj atje energjitë. Aty, shumë bukur, më pëlqen. Stil Korenti, futin edhe këto komedit atje dhe do bëhet nomi, do mushet salla. Ka ish du njerëzit? A janë shit shumë bileta, lale? Qa thot ima të gjitha më mla, vje gjithë diaspora. Konvenos të shit ju ndaj. Ty pa. Do shkosh fillim të rrugës Durrësit. U kry. Ti ke përshku në fund të rrugës Durrësit, ti ke përshku në mes. Rrugës Durrësit? Dibrës. E, i sekon me. Po si dashke me nëndatin e, ne e na grup, kënej në bashkë të tre. Që më duhet mu më vla, ndam Backstreet Boys atë pondakin i juve. Qa nga du? Nuk bot vlaj, se gjysë në kongës e këno ky, gjysë në kongës e këno jun. Gjysë në fundit e këno ky. Qo kë kongë tre gjysë më vla? Po këshu i kena ne më lali, këshu që posu bashku në bashkë, do në dalin kongët gjysë më. Pa mirë me se për ju mërë të treve, për ju që ka gjysë sonim qdo koncert. Dekord? Shu po? Dekord. Uzgjev, ta shim boni qik pazarin, sa doni? Tani me thonë drejtën, ne kena anullu shumë koncerte, se ne nuk e ulim pazarin. Ne du mi gjashjeqe. I gjashjeqe, mu panë që më tha i zetë, vla. Po pra i zetë për kokë, gjashjeqe. A vashë, vla, ku shenju e menemje, s'nuk dogu e? Qo kjo gjashjeqe, vla? Ulim qik pazarin. Se me vla, gjashjeqe, qa ka? Se ulim pazarin e vla, gjashjeqe. 60,000 lekë në kokë. 60,000 lekë? Ha. U po? A më lale? Du në jam për 60,000 lekë? Në pas e kishëm rritë! Ma suar qëtje, ri! Ma suar qëtje! Këtë ore! A më ju thash që pa reziku të fitoni! Ja! Qëmi, pa maroni këtë standart, e? Ma se prishni! Qa thuti më lale, kjo standart nga ka majtë. Tani, a do në apësh lejene, që kojmë që bëjmë qik prova dhe se i orë nga ka ngellë duhet me liru studion. Pas kon dhe studio private, më gjithë që e bojtë. Jema, studio është dhoma mami tim, po nga që vjen nga puna ajo, do të rezine vetë. Ti këtë më nda, po pritirë, se më masi u merë në anjoni, të japë kaj 5,000 lekë shkaparu një uvirë. Kapare! Heme? Urna? Edhe për mu kapare? Jenit për atumë për vitë nëri! U kry! Falim të njerë dare! Shlet! So! Pis! Pancho! Laje, zgjidhëm! Këta 6,000 lekë deshin alla, që amë thuti mu 20,000 euro për këtati! Si? Po pra këto firozët! Qare? Qare? Jo virozët e? Varrosi me 30 veta e! Qa thuti dhe i pashu ishin pa bukë se këto farën dhe! Wow! Me rastin e festave të nëntorit, me mira emigrantë shqiptarë, erdhën në Shqipëri dhe organizuan dhe atë marshimin kuqezi. Me gjitha ta jo që u bëri përshtypje gjithve është që në anët e bulevardit kishte shumë pak njërës se sa ta që marshonin. Ku kishin shkuar shqiptarët val në ditë kështë të shënuar ati sërris tyre. Këtë në e zbulon me njëra, Akili! E kështu si qemi, e! Osa mirë me ke shqiptarë, o hej! O hej! Osa mirë me ke shqiptarë, o hej! O hej! Osa mirë me ke shqiptarë, o hej! O hej! Bravo! Ti nana pëse zotë rëkite ti? Shqitë qërë si e po e festoj me jumër. Këj 28-29 anor ma kesh se më ka shku. Me 28 anor o qova në mjesë, shof Instagramin këshu për gjumëshëm, kishin postu figurat më të rëndësishme të shqiptarëve. Shof aty Ismail Qemali, Isa Bëletini, Skender Beo, Noizi, mos të ashtë pas ka në lojtë forë në TikTok, shqiptarë ma rabë. Kur shof postimin tjetër, thot e gëzuar pavarësin. A, aty u këthjelova une, edhe ashtu si që isha që për gjumit, pa la sytë hiqë, as i lek në gjep, halla një status, osa mirë me kënë shqiptarë. I thamë mamit, o mami thash, e halla statusin, osa mirë me kënë shqiptarë, jena shqipe. Mirë, thatë pas, nëna, po hajtë e bandush se pëtikun dritat. E i pasë e sfestohet me ju, i thash, dalë të loma, që me ponë dhome, e gishin mush dhomen me flamuj, me bushiqa, kongë patriotike, bravo! Këshu festohet, i thash, atyre qëpis, këshu festohet festa flamurit, kur e shof motrin, po po e shjesin kërës flamurin, 5 matero ban, transportin falas, ta bjen vaj, ku tjeshti? Nuk u festo ka pavarësia në shpi, dalë krejto, u vesha ku që zi, me festu festën e pavarësia, sa dan logje,
Merri që në telefon, Sakil, do festojmë sonte, po normali që do festojmë, po një fest kemi në Shqiptarë, ta festojmë këtë fest. Do ikim, tha, të komuna Parisit, të ham sushi, restorant japonez. O, vaj, thash, a festa Shqiptarëve, jo, ma të sedunit. Lene, vaj, tham sushin, po hajde me mu, vaj, ta festojmë si Shqiptarë. Festa Shqiptarëve duhet festojt me gjona Shqiptare. E, Markis Shokun, u si jalmen tanë Tiranën, me zi e kena gjithë një lokal me emër Shqip. Tanë i konë me emërat huj. E, gjithë me një u fut me mrenë, ardi kamarjeri. Me qeleshe, me gjerdan, me atë shalin këto. O, tonë kësha zemër një thash. Pa, ka lezet mërë. Ka lezet mërë, kësho festojt, bravo të qofti, thash. Gëzuar, tha, Akil, gëzuar edhe ty mërë, thash. Ta që thash, na bjen diqa me hangër, me që kena për festën e pavarësisi, thash, edhe tina shqiptarët festojmë Shqip. Por e, vlaza, atë bëj një gjysë salat ruse, një gjysë salat greke. Një vitello tonato, djas danez, dzadzici, o vëshmër! O vëshmër se mbrunë të tonë bashkimin Europian të avullin! Po, që bo mushimet shqiptare, mërë? Tova, leut! Specat mushën, grosha, kukureci, ku janë këta mërë i thash? A ato vëlla i shesin vetëm kur na vinë turistët, tha. Mirë, i thash. Shiko, mos ma prish shefin se ka marrë dhe i thash për këtë fest. Na gjej në Iraki, qa ki në Iraki atje për në Irakit? Mirë, i thash, shumë shqiptare. Por e vlasa kam një Iraki skrapari, atë e bjerë, i thash, dy gota. Si që popini ma ta gotnat ne ardi këngëtori. E, zës shqyqyrë, thash, do kënoj ma të kongen. Gja ma doni via, via. Ardi këngëtori, mori mikrofonin. Selon amenjosis. Ke niftu Nikos Vertis për pavarësinë e Shqipëris? Po ku janë këngëtarë shqiptarë, mërë vla? Ka nikur, vla, tha, këngëtarët shqiptarë këndojnë për Europë. Po, mima, s'mu jetë dhe marë mandin e një shtullës. Hajde, sari, le ishim knaqë. Lene kreti, thash, sa lek bëjë këta se du me ikë? 5 matero, tha, lek, mërë, lek. Ja vashtë ata, lek, dola jashtë. Thot kjo shoku, po qëtëso, mërë Akil, tha, hajt ta pim një kafe më lele vetin, ke shumë drejti, tha, hajt pim një kafe. Shkum të lokali lagjes, i tha, ma di sotris, të lutem, na i banja dy kafe, i tha, se atë mëllim kryt shumë. Vlasa e ka me ekspresin e fikun, atë jo baj kafe turke. Jo, jo turke, du kafe, nuk, lene kreti, thash, lene kreti atë kafe. Thot kjo shoku, po pse mërë Akil, pse banë kështo? Pa i ke po, tha, tonë shqiptartë, për 28-29 nënor, kanë shku me festu në Turqi. Aty mu më nësë 5 gëja në tru, ting! Ndolli avu për i veshve. Ne shqyqyrë që pështun për i Turkut me shpok për në varsin, këta shkojnë e festojnë për varsin në Turqi. Po që të bëjnë Turqi, unë ti thamë Turku, do Turk! Ta kam futin, jam i pavarë unë sot. Mua betë këtë. Iki thamë ti shokët se mdurë dhe ti trastarë si Hamzaj. Isha unisa për shpia ashtu avash, ashtë cingore nuk isha në gjep, kisha vetëm një puro që ma ka prudoja për Ameriket. E mora këtë purën, e piva, se s'kisha tjetër. Edhe po menosha me vedi. Po t'kisht e kenë edhe heri Ismail që mali gjallë. Edhe ta shikote se si e festojnë shqiptarët për mbarsin? Nuk e kisht e shpa për mbarsin hiq? Kisht e gjithë në i plakë Gjermane me boa letrat, kisht e kenë në hasët. Natën e mirë! Aji që do vita një në skene meriton respektin edhe duar të kitën tonë sepse është zjarë fiksi! E, ma ku! Qa bohet, ma e, qa bohet, ma qa bohet, e! Qa bohet, ma e! Po, nga jemë, bur, nga jemë, bur! Nga Tirona, bla, pse nga duhet me qenë? Jo më nga jetë, më thënë ku je, ku ke qenë, nga ke qenë? Kam qenë me specializim në Itali. Vërtete? Shkëmbim me eksperiencës me zjarë fiksve. Qa thumë? Po, më ta ikëm në tragedë. Dita e parë që kom fletë si njerëzit, o vla. Po, pëse fjetë si njerëzit? Po, edhe po të bitë zjarë në deti që më ka ujë sa të dush. A, po, se i përbdim me ujë në tukene. Po, po. Që keni knajtë, më thënë, ha? Po, pasa e, ne jena kotë, o vla. I fillote e bukra që ke mencëma. Qa mencëma? Ata kishë restorant mrena. Zjarë fiksit, me? Me gjithë orkestër, bile. Jo, jo. Por, vla. Po, pëse ma,
me ca tavolina, hashi si njerëzit të burë. Po pëse me ju ku hani këtu nge... Si për fuqis naftës. Jo, jo ma jo. Por, vla. Pa kem... E, po kishte lezetë, vla, u hullëm aty me hongër, ata morën kaq buk nga 5 vesë se cili. Ne nga 5 buk ka i vesë se cili. O, tja kotë, ma. Jos, ishte problemi këtu, po... Ata u qunë komë gati për punë, ne u shtrim to gati për gjumë. Po pse? Na zuni buka, vla. Normal, 5 buk. Qa me bo? Nese, po, a kryuat eksperiencat mira, u trajnuat atje? Po, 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 bë një zjarë vogël, thanë, mere fikin e të shi dhe mësoldi njoni zorë ndorë. Më thotë mu, qa është kjo? Po, na vite zorë, me i thonë që është zorë, vla. Po, i thash, po zorë është, vla, se po na vje zorë me to që është zorë. Po, pra, zorë. Mirë ta, fike zjarin, hap rubinetin, thashon. Bup rubinetin, najer me gjithë zorën. Ti? E, 20 minuta najer, o vla. Po pse, mo pse? Nga presionin, nga presionin. A, nga presionin, e? Po pse, mo këto zora tona, s'kam presion këtu që... Zora tona, zora jon do, me esis i erti dalje, o burë. Qa thu ti, mo vla, e? Më në punë zbrita në tokë. Zbrita në tokë? Marë qisterna ujë, se në ardi isha, prapë. A, mbaroj? Marë qisterna, në. E, po qa veshje që kanë, me, pupëll fare, pupëll. Kleta, ha? Te leta fare. Se me këto janë të rënda këto, ha? Me plaka betoni. Jo, si më ka beton me... Plaka me e like, mrapa. Jo, ma jo, ka shtë... Së do njeri me të pytë për orën, se duhet me morë ksesën, ke ksesa kam, zës për t'i kësui për gjigje. Nese, nga të rego pak eksperiencë. E, pa qa makina shë kishin, ma. Të mira makina, të? Kur hymë brena ke makina, si kur hymë Dubai. Po për zotin, luti mori grunë telefon. E, dava, që sot e tutje poshime do t'i bëjmë tuk e zjarë fiksja. Që jo, më, jo. Po për zotin, pa. A i buga ishë, e? E, po shkallët. Kishe qef me i pa, të vite me i lëpima, vla. A ishtë mira ishin. O, mi ma vasa, vasa dhe ne, pëse s'kemi shkallën e mës janë. Shkallët tone, një po dy jo janë, më, vla. Njërëm të bësë parkatën me hype me shbrit. O t'ja kosh. Nese, nese, ta një nga të rego një eksperiencë kështu që keni punuar atje. Improvizumë si kur kishtë e rast zjarë me i banese, duhet shpëtoshin banorët. Kërcyn këta italionë, si ketra, për zotit, papapapapapapap, zbritën ato s'patën kohës me i vonë zjarën, jo mo me boqë u dira. A i shpetë? Shpetë fare. Në erdi radha neve, nësa quna do përdorim atë skemën kap qatë kapësh. Si shkë skema kapë qatë kapësh? Hynë e mrena ke ndërtesë ati ku ka razjarri. Po? E shpëtove Robin. Po? Po ta kapi dora kapë dhe televizorin, se gjënov digjet, o da. Aaaa. A këto. Për që u ka? Po për zotin. Po përse... E përdorët së metodën, jo? Po, po, e përdorëm. Hynë i luti mrena, sa shturru luta, shpëtoj. Kur del luti me i televizor 60 polqë, ndorë. Si, vetëm televizorin, ma? E, vla, vetëm televizorin. O, i thash, po, Robin, se përbo a juto, a i sipër. Ha, ma mos e me gjashme përbëjmë, se do digje ta mama, i thash. Ere. E la, Robin, mene, ma? O, paketoj televizorin, po të se mund. Ua. Mas ne, bombi, i skem tjetër. Me shpëtu kafshët, me shpëtu kafshët, pa. E, kjo që rëndësishme, pa. E, morën i mace, e për këdhelën, i folën nja dy orë, që mos mërzite i hypëm ke pema. E, vunë matën për, më? Pa, gjasme erdhe një 4 zjarë fikse, 20 zjarë fiksa. Iku me shkallë ke matëja, njoni i knote, tjetëri i thoshte, mos ashtu e mos këshu, se traumatizoj matëja gjasme. Po, e zbitën matën? Mas 50 minutash. E zbitën, në? Duar trokitën gjithë. Gjithë ato zjarë fiksit? Gjithë Italia, vla. Hu? Duar trokiti. Erdi radha jonë. Radha jonë. Pa, për zotin, tash, unë këte ras nuk e falj. Kape motrën, thash, kape qik motrën. Ata, hype, thash, ku? Hype, hype, në maj, maj. Në maj pëmës, fare? Në maj pëmës, qo e fare, maj. Për të vërshirësuar, për të vërshirësuar. I ti thonë lutit, skape luto! Ullëqu luti, e? Ullëqu luti, edhe luti me i deg, motra me i deg. Nuk zbrishtë do të asnjoni. A ty gjeta zidhin unë. E zhida ti? Po. Qa pone? Isë ka fsharë një të prepema. Jo, jo. Jo, bë, jo. Po për sotin, pa. Që prepema, pa ato, më? Ato e, zdua të rokiti njëri, vetëm luti, se shpëtoj.
Po kalu mirë, me thonë drejtën kalu mirë. Kalu të mirë, apo? Edhe në darkë e pasaj organizum i fest. Fest në fund të restaurantit, e? Jo, shkoj shumë mirë, po në fund pati incident vogël. Qa incidenti, ma? Mori flak restaurantit. Si mori flak restaurantit, ma? Po këta adha në nga smund. Istojnë lutit në astu një kong që e dini mirë ju shqiptare, ta një gjojmë. Edhe luti me shamin e beqarit. I ve flakën, jo. E tu e tungë, shu. E hudhi ke perdja. Mori perdja, ma? Mori perdja, mëzirë mu, qak boj, hik ta se e fik unë me uj. I të kapi shishë, aty i t'ja hudhë, mori më tepër. Po pse? Kishtë e qenë raki. Jo. Lene, qatë tema. Nese, tani, si përfundim, a i mori ato certifikatet e trajnimit, apo jo? Qa certifikata, shmo? Ata na përzunë. Pse? S'na dha dhe s'lek të rrugës, ma, qa s'tu ti? A, më t'ashe e prinë në faqë. Hika dha s'ke po me ne, ti pa hika dha. Mirë papshin, gjithë mirë. Hika, pagjim deri, pagjim deri. Aje, pagjim deri, papshin. Qisat buka që janë për këto partijet e mija, sot, ma, shika. E si ju, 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 Kjo ishte portokallia për sot të dashur miq. Faleminderit për pushtetin e dorë me kitjet tuaja. Ke ishte mrekullueshëm shumë për ju. Ftojmë trupin që të këndojmë gjithë himnin së bashku ndërsa ne do të ritakohemi të dielën e ardhshme. Deri atëherë, ju falëshim. Happy New Year!